Përshëndetje, dua edhe unë t'jap urimin tim për këtë vit të ri që presim të trokasa më shpejt. Natyrisht urimi shkon për të tërë publikun e televizionit publik shqiptar, publikun si brenda dhe jashtë vendit, sepse di që janë të shumtë ata që na ndjekin. Por që natyrisht, le të themi urimi më special shkon për publikun dhe teleshikuesin e kafes së dielës të programit tim. Kështu që natyrisht ju uroj edhe një herë gëzuar, një vit sa më të mbar. Gëzuar gjithë.